Po, pra të dashur miq, ne po startojmë, po fillojmë pra me emisionin e Kurban Bajramit, ashtu dhe siç paralajmërova në fillim të emisionit, këtu që ashtu dhe siç pat përmes insertit të shkurtur, ne veç bon Bajram e mysafirët e tanë të nderuar, të cilët sonte do të mundohemi të gjithë së bashku që t'ju pregadisim një program të mirëfillt enkas për këtë fest madhështore. Pra të dashur miq, këtu mysafir kemi nga Kosova, nga Maqedonia, po na vjen edhe nga Gjermania. Kështu që po filloj me Mima Kastratin, Halil Hajrullahu, Adnan Kamberi, Elona Leka, Vjollca Buçaj, Artan Bagia nga Gjakova, Violeta Kajtazi dhe Enes Seferi. Këllimisht, sigurisht se mysafirët e tanë, tu që janë ardhëm këtu në Konak, do të shalë thonë, ky konak i kombinuar me konak Oda, sepse jemi në restoranin Oda, kështu që kemi edhe pronarin e restoranit, mysafir këtu në konakun tonë, por një kokësisht edhe një koçir, Halili, kështu që unë do të isha me thonë, fillimisht, gjithë mysafirve, t'japim rastin që të shprehin uratat e festës Kurban Bajramit, e pastaj na do të fillojmë edhe me bisedë, por edhe me kongë. Mirë po, do të fillojmë së pari me Halilin. Një koçirë. Një përshëndes të gjithëve. Të uroj për emisionin, shumë sikrushën, të gjithë besimtarve musliman, ju uroj Kurban Bajramin, jetë gjatë lumë të gjithë muslimanve ku do që ndodhen në këtë botë. Une ju përshëndes dhe ju uroj disponim të kanëshëm në këtë odë shqiptare, edhe dëshiroj që të gjithë të ndjeheni si në përshpija tuaja, si që është Oda, ashtu të ndjeheni edhe ju të gjithë. Si gjitha Oda shqiptare dhe kjo Oda shqiptare sonë të që jene, apo jo? Dëshiroj disponim dhe aktim të këndshëm shikuesve të televizionit tjera. Falenderit. Falenderit edhe juve. Falenderit, Halil. Vazhdoj me Mime me qenë se Enkas ka orë prej Gjermani, ka uhtu prak malarë se të gjithë mysafirët e tjerë, vetëm e vetëm të vjenë në emisioni Konakut edhe kuptohet shprej këtu uratat edhe për mes kongës që do t'i këndon këtu në emision tonë. Mirë se u gjeta, së pari Fadil të falenderoj përse përsisht nga zemra që asniherë nuk po na haron edhe nga diaspora, edhe pse shumë herimi ta na shkaluar, por këtu gjithmonë jemi të nderuar. Pra ndaj me këtë rast shfrytëzoj rastin që të gjithë besimtarëve musliman, ku do që ndodhen të uroj festën e Kurban Bajramit, paqja, shëndeti dhe lumëturia që ufshin gjithmonë në shtëpike juaja. Falenderit. Min, vazhdoj me Adnanin. Pra, Elone, të falenderoj shumë për festën, Fadil, dhe shfrytëzoj rastin që gjithë besimtarëve të festë islamit të uroj këtë festën e Kurban Bajramit dhe gjithë haxhilerëve që gjinden në vendin e shenjtë, inshallah Zoti javë pranon i vadetet dhe ishala këthim të mbar atim me gjithin dhe naqë. Falenderit shumë. Falenderit, Adnan. Elona. Atëherë përshëndetje, mirë mbrëma, kolegë të ndëruar, mirë mbrëma dhe gjithë shikuesve të këti emisioni Kaq të Dashur, emisionit Konak. Atëherë edhe unë si kolegë të mi ja uroj gjithë besimtarve musliman festën e Kurban Bajramit. Juroj gjithë dhe shëndet, lumëturi, dashuri. Ju falenderoj dhe ju, Fadil, për këtë ftesë. Dëshiroj t'ja kalojmë sa më mirë, sonden këtë festë Bajrami. Falenderit, falenderit, Elon. Për ndryshe, Elona, nga ka pru një dhuratë, të tem një, po pastaj do t'a plasëm këtë, edhe do t'a shpallim shkosh, shta jo surprizë që ka pregaditën Elona për këtë emision. Urna, Vjollca. Nuk është hera parë që gjindem në Oda dhe në emisionin e juaj Konak dhe me knatësi normale kam pranuar ftesën që t'jem në mesin e gjithë kolegve të mi dhe shfrytëzoj rastin që t'u uroj gjithë besimtarve musliman në festën e Kurban Bajramit, shëndet, pashë dhe lumëturi në përshëtëpit e juaja. Faleminderit. Artan? Përshëndetje gjithashtu dhe nga ana ime, uroj që ky Bajram t'ju gjendë gëzuar, t'ju gjenë me shëndet, uroj gjithashtu që edhe gjithë kolegë që i kam këtu t'kenë një sukses më të tjeshëm karjerën e tyre, njerët dhe ty Fadil, faleminderit për ftesën. Faleminderit, Artan. Violeta Kajtazi. Përshëndetje edhe nga unë.
Rrëth parë dhe të falenderoj Allahun që nga ka mundësu të jemi zbashku dhe të presim edhe një kurban bajram. Në emrin tim, juroj gjithë besimtarë musliman gëzuar, inshallah gjithmonë me shëndet që presim. Faleminderit shumë për ftesën. Halil, ndihemi mirë në Odën shqiptare, sinqerisht, po faleminderit. Enes. Edhe për me e gjithashtu një urim për gjithë besimtarët musliman, juroj festën e Kurban Bajramit. Uroj të kalen një fest të këndshme, duke vizitu familjartë dhe shamirët miqtë, kurse edhe neve këtu bashkë orkestrit, kolegëve, në Odën e Halilit, inshallah kalen një ambient sa më të mirë sonte. Faleminderit. Ashtu, ashtu, Oda këtu. Me vjollësën po filloj bisedën. Vjollës, që shkallove sot për Bajram, me qenë se është fest e cila kërkon në basë në fetare, po kuptohet edhe komtare në rase këtoj kishmi gërshetu, që të vizitojmë të gjithë që mendojmë që do të vizitohen. Ndoshta edhe me ata që ndoshta do një herë i kemi pas në do një hidhërim ose do një keq kuptim. Si çdo familje shqiptare, edhe familja ime, unë bashkë me bashortin edhe fëmijët, kemi vizitu mas pari prend të bashortit tim, pastaj vlezrit e mi, motrat, familjarët, të afërmit, pastaj edhe pak ma larga ata fëqinjët që kemi pas, kemi uru Bajramin, kështu me zveti, edhe disa mi që ka kod gjatë nuk i kam pa i kam vizitu, kështu që është knaqësi me të vërtet që festat, knaqësi po nërën tjetër, me të vërtet gjitha familja, gjithë ne të ngarkum me punë, kështu që faktikisht për këto festa, ne po duhet gjitha milan anash edhe fatbarësisht që po na bashkojnë bile këto festa edhe po shihemi, po takojmë me zvetë. A ty kështu ndërlidhë, Jollëson, që qërë që edhe këto festa po janë, që diken do shtë ambrenda vitit, tam vitin nuk e shofim edhe në këto festa, bile këto na bashkojnë ose na binë që të takojmë. Arton, Arton në Gjakov, Bajrami. Po, dinamikat e jetës në për cilat jemi duke lu, edhe sfidat, vështërsit, problemet, punët, në kanë largu pak sa pa dashin tonë për njërën e tjetërit. Shama unë nuk jetoj, ka disa vjetë që jetoj në Gjakov, edhe Bajrami është njëni për faktorve cili do më zëshmërisht të obligon me shku, mu taku me misë, me shokët e vjetëve, me familjarët, do më thonë është një, si të dhemë, si një shkas i përhershem që mi taku disa njerës cilë mërë në vitit në kushte normale nuk në ndodhë, mi taku për shkak të obligimit është. Kështu që edhe në Gjakov normalisht si gjithë tjertë i respektojmë këtë regullë, këtë rritë, edhe ka një tradit ashtu të mirë se i përket kësej pune. Në Gjakov? Respektohet shumë, po, respektohet shumë, edhe ka një qëtësi, si tomë qyteti atë ditë, edhe pse ka levizi është përherë është maj qëtë. Ka një, disi zhurmat jenë më të vogla, njështë jenë më të gëzushëm qytetë, ka një farë atmosfera shumë pozitive. Në regullë atërë, faleminderit, sigurisht se Gjakova gjithdoherë veqohët me veqorit e tyre të mirat të temë, edhe kësej radhe, pas ka diçka që do të që me thonë këto, i kemi... Nuk është shaja dhe kjo është historikisht ku ndodhë, po thash, dinamikat e jetës e pa mundësojnë, dhije që Gjakova ka një gëzët të madhë njerëzve, shumë për i populatës Gjakovare nuk jetojnë Gjakova, ka shumë për i tëne që jetojnë Shku, për shama, dinjë mirë. I një ujë madhe të një të në Frejzajk. Gjakovar ka gjitha ndejt, qytete, është shumë interesant kjo qeshtja egzodit Gjakovar. Një kohë për shkaqe ekonomike, në fillim masnej pak ma vonë, fillim për shkaqe trektore, kërësisht, pak ma vonë për shkaqe intelektuale, di që nivelli i shkollës edhe intelektualve në Gjakov është një numërit madhë, edhe ta kanë ndimu shumë më hapë shkollat e para, janë profesorat e para, fakultetit, nëse sheni numërin e matë madhë të profesorëve në Gjakovës, dhe më thonë, kjo është e shkasi madhë i cili nështë ta i zbe disa gjana, mirë për papë se papë Gjakovë është me veqëri specifike. Ashtu është. Vazhdoj me Pejen, Violeta. Peja. Mire të Artoni, jemi largu pak për qytetit, po jetojmë jashtë Pejes, mirë po, sigurisht. Gjitho her që e gjej kohën e lirë, gjitho vikend mundohem kër jam e lirë të shkojmë Pej. E sigurisht që për Bajram, në Pej, me prej Kurban Bajramin. Mirë po, ne në Pej nuk e kemi tradit femnat,
do me thonë me dalë me bo Bajram e një dhe tjene, presim musafir, presim... A hisë në Bajram apo veç ditën e parë, ku është problemi? Ditën e parë, dy, do me thonë, jo, nuk dalim, ditën e parë, ditën presim musafir, po. Ditën e 3-4 mundohemi që ti vizitojmë familjarët. Aha. Në tonë kjo është... Ajo është tradite e pesë, ajo me qenë se është tradite... Në Gjakovë është. Edhe ashtu edhe në Gjakovë. Bajrami, në palë në letë, Bajrami normal edhe mas që së përpëndojnë, tojnë Bajrami grave, ku shkojnë grave. Dhe për këto 3 ditë, presim musafirë. Presim musafirë. Mas e sejë, mas nejë, vazhdojnë edhe 2 ditë tjera me... Në regullë, me qenë sërë dita e parë, atërë në Halil, nesë, Adnan, nesë për në pritë kënë Kosovë, du më thonë, Violeta, Ljovësa, du më thonë, shkojmë bojmë Bajram, aty jemi të vizitojmë, apo jo? Që presë, më nësionë në shvirë. E po jo, për të të tartoni se për mena. Presë më safirë, shpërndajmë mishin e kurban Bajromit, edhe kjo është, du më thonë, tradita jo me pesë. Zoti Kabul. Amin, krejdu, ishallah. Amin. Enes? Po mirë, edhe këto në shkup. Një atmosferë shumë e mirë, kemi kalu një atmosferë të këndshme gjatë ditës, kemi qenë në vërdasha mirë, kemi bo Bajram në për miqë, në për familjarë të ngushtë, gjithë andej, edhe më në funë erdhëm edhe në konak në bo Bajram. Urim edhe njëherë. Falënderit, Enes. Atëherë, para se të pysë, dhe më tonë bisedoj me mësafirë që i kam në krahun tim të djatë, unë propozit që me mimën shkojmë të ndëgjojmë me një dy kongë e ne të vazhdojmë besedën për thajnë. Faleminderit mima, pas këtyre dy kongëve ne po vazhdojmë, sepse Bajram nuk do t'i shkonë në rase nuk e kemi këtu baklavan. Bisedova, po deshtë me t'pytën kështu si pejone, gatunja t'jo baklavat mira, peja. Edhe gatujme edhe blim të kachme. A, edhe gatujme. Jo, ma shumë që... Dhe blinit mira, a? Jo, jo, i t'hollojmë. A, e që ashtu me t'hollu? I t'hollojmë, po. I t'hollojmë. Mirë, mirë. Me sopeta? Jokës me sopeta? Kushe i vogël, i t'oshe në nësë temë, sa ma shumë peta t'ketoj në? 100, 150. Fatil, temë sinqerisht. A? Gjahovë është masë e 120. 120. 80. 80. Po, me 80. E këtu, këtu ka shku për 70. Jo, jo, jam sugarica e shpisë dhe mua. Lasim ka rakë shumë do me t'hollu, po shumë kam qef mi provu. Degustator. Ambëlsinat e Bajromit. Pak, aty, pak, aty, kryesoria mua ambëlsu. Bashë mirë. Atër, vazhdoj me mimën, shofim ka Gjermania, që kemi ne me festën e Bajromit, atje, mimë nga trego pak, a ka atmosferë para Bajromit, gjatë Bajromit, sepse është një vend që kuptohet ma pak ndoshta ka ma shumë, ma pak se të ne, do më tonë festone, ma pak gjamija, kështu me ratë, mirë po, si do të shofë, këmë pas musafir nga diaspora, por dhe shofë, që ata që dojnë të përkushtohen fejes, nuk e kanë dertë. Për në drejten, edhe pse është jeta shumë dinamike atë jetëna, vetë mja pasuri, cilën e kemi marrë me vete në vërbet, edhe që jemi detyrimisht borçli talojmit të generatat e reja, mbas neve janë këto festa. Pra festat e Bajramit, edhe na i festojnë asë gjithë tjertë, edhe pse në këto festa për dalim për juve në Kosovë të na ka edhe gëzim, po ma shumë lëtë, sepse na i shofim, na, do me thonë, motra, vlavi, babit, gjithë të kanë vendin e vetë, por na këto festa zakonisht i presëm me shoshnima të e për ditën e kom fjallin, dhe normal që na mungojnë tjertë, që i kema ta për embromi, të zakonisht organizohet në do një fest, muzika, aty këtu, në për diaspor. Por kërësisht i festojmë të ujse njëjtë, me të njëta tradita, edhe të na qitë në baklovat, më barët qysh është puna, qysh i kemi kohën e lirë. Apo, të e di se ka atje tërë që shumë dhe sigurisht... Unë e preferoj mi qitë vetë, ma shumë preferoj mi qitë vetë. Unë e qesë vetë, ma shumë preferoj. Gjitha ato qaj bëjë për fest Bajramit du vetë, për i dorës temë. Me shfar të lunin? Nëse përdorim t'lynin, po kërë keqë, e përdori qysh me të thanë shqyp, zëjtinin e bimve. Thojnë që mësë mirë t'i baklava vjenë nërëse marohet me t'lynë t'lopës. Mimës,